Duke ju referuar të gjeturave të raportit progresit për Kosovën, shefja e zyrës së BE-s në Kosovë Natalia Apostolova e tha prerazi se s'do të ketë liberalizim të vizave pa u plotësuar 2 kriteret e mbetura, sidomos kriteri i parë, demarkacioni me Malin e Zi. Në këtë kontekst tha se ka pasur progres në luftën kundër korrupsionit. Kosova ka arritur progres të mirë në luftimin e korrupsionit, ka përmirësuar luftimin e korrupsionit, që është parakusht për liberalizim të vizave. Sidoqoftë, edhe pse raporti vlerëson këtë progres, kjo nuk nënkupton se automatikisht Kosova do të jetë në listën e bardhë të Schengenit. Faktikisht tani Kosovës i mbetet të plotësojë edhe kushtin e parë, që është demarkacioni me Malin e Zi, dhe së dyti zhvillimet duhet vlerësohen nga shërbimet e BE-s, pastaj nga Këshilli, shtetet anëtare dhe vetëm pas një vlerësimi të tillë do të merret vendimi për liberalizim të vizave. Përfaqësuesja e BE-s në Kosovë, Apostolova, vuri në pas se BE-ja nuk e ka për qëllim t'i mbajë kosovarët jashtë zonës së lirë të Schengenit. Sipas saj, nëse është dikush që duhet ndëshkuar, ata janë politikanët kosovar. Ne e Bashkimi Evropian nuk duam të ndëshkojmë kosovarët, nuk i mbajmë kosovarët qëllimisht jashtë zonës së lirë të Schengenit. Nëse duam të ndëshkojmë dikë përmes këtij raporti, janë ata politikanë të cilët nuk kanë ndërmarrë veprimet nevojshme për të përmbushur këto 2 kushte. Dhe kjo është ajo që e theksoi edhe komisioneri Han, dhe kjo është pikërisht ajo që do ta përcjell ai si mesazh për Kosovën në vizitën e tij të ardhshme. Apostolova nuk la pa përmendur edhe tensionet ndërmjet partive politike gjatë këtij viti. U bëri thirrje të gjithë subjekteve politike t'i kthehen debatit në kuvend dhe gjejnë mënyra për t'i dhënë fund këtyre ngecjeve. Ajo vuri në pa dhe progresin e shënuar në dialogun me Serbinë, edhe pse sipas saj ende mbetet punë për t'u bërë. Raportin e progresit për Kosovën, shefja e zyrës së BE-s në Kosovë ja dorëzoi kryeministrit Isa Mustafa, si dhe kryeparlamentarit Kadri Veseli. Ajo që ka shpresojmë që përmes këtij raporti shumë shpejt për qytetarët tanë të Republikës Kosovës që mas shumë të meritojnë, do të kemi nga vendet partnerët të Bashkimit Evropian drejtën që qytetarët tanë të lëvizin lirshëm pra liberalizimin e vizave. Përndryshe, çdo gjetër, çdo faktor i cili është i bën këtë, ne e pranojmë plotësisht me progresin edhe kritika, për arsye se janë shumë reale. Edhe presidenti Hashim Thaçi u shpreh se raporti i progresit përmban vlerësime pozitive për punën e institucionet Kosovës, por ai drejtoi edhe kritika ndaj BE-s, duke thënë se vazhdon ta trajtojë Kosovën në mënyrë të pabarabartë ndaj vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor. Siç ishte pritur, fokusi i raportit edhe këtë radhë është tek ngecjet dhe kritikat të ndryshme, gjersa në njërin anë këto ngecje mund të jenë reflektim i gjendjes në vendin tonë, në anën tjetër ato qëllimisht theksohen tejmase për të justifikuar paaftësinë dhe jo unitetin e BE-s për t'i ofruar Kosovës perspektiven e sigurt të antarësimit. Fatkeqësisht BE-ja në mungesë të unitetit përbrenda ka dështuar dhe po vazhdon të dështojë në trajtimin e Kosovës në mënyrë të barabartë me shtetet e tjera që aspirojnë antarësimin në BE. Si pasojë e kësaj qasje, Kosova vazhdon të mbetet vendi i vetëm i izoluar në Ballkanin Perëndimor dhe perspektiva e antarësimit në BE mbetet tepër e paqartë. Ndërsa nënkryetaria e Parlamentit Evropian dhe raportuesja për Kosovën Ulrike Lunacek theksoi se politikanët e Kosovës e kanë në dorë çelësin për liberalizimin e vizave.